Presidenti amerikan Joe Biden i është përgjigjur kërcënimeve të presidentit rus Vladimir Putin, i cili tha se çdo shtet që do të hyjë në Ukrainë për të luftuar kundër ushtrisë ruse do të marrë një përgjigje të fortë. Duke folur nga shtëpia e bardh, Biden paralajmëroi se askush nuk duhet të bëjë deklarata boshe për përdorimin e armëve bërthamore. Ai u përgjigj këtij paralajmërimi duke thënë se SBA është e gatshme për çfarëdo lloj lëvizje që mund të bëjë Rusia. Duke folur për kërcënimet e Rusisë rreth mundësisë që lufta në Ukrainë të përshkallëzohet në një konflikt bërthamor, nëse Perëndimi vazhdon të mbështesë Kievin, presidenti amerikan Joe Biden thotë se këto deklarata janë një reflektim i dështimit të Rusisë. Biden thotë se këto komente shqetësojnë sepse tregojnë dëshpërimin e Rusisë. Të mërkurën, presidenti Putin tha se fuqitë perëndimore që ndërhyjnë në Ukrainë do të përballen me një përgjigje të shpejtë rufe. Gjithashtu edhe ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov paralajmëroi se rreziku i një lufte bërthamore është shumë serioz tani dhe nuk duhet të nënvlerësohet.